Comandanti më i mirë është komandanti. Çaj komandant, ushtria më e mirë është çajo ushtri. Dhe kjo do të thotë përmendet si komandant që simbolizon strategji luftarake. Komandanti nuk simbolizon akide. Komandanti nuk simbolizon fe dhe din. Simbolizon strategji luftarak. Për çat Khalid ibn Velidi është komandant i ushtrisë muslimane. Është komandant i ushtrisë muslimane. Ama Khalid ibn Velidi para vdekjes së vet e kum pas postunë një si fjalë e merr Kur'anin dhe i thotë o Kur'an, thotë ma ban halal. Se ju kushtova shpatas e të lash ti mas dore. Ditë se Khalid ibn Velidi shumë pak ka ditë nga Kur'ani, në krahasim me sahabët tjerë, po thamë që akon ignorant xhel. Por ai si sahabe shumë pak ka ditë nga Kur'ani dhe shumë pak ka ditë nga ilmi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pse ai do të ka sigurisht e toka që e përmendëm në ders. Ai ka kontribut te muslimant me shpatë. E kontributi disa sahabëve të tjerë akon te muslimant me fjalë, dikush me laps, dikush me nasihat, dhe kështu me radh. Dhe ajo që përmendet nuk arsjetohet nëse po thamë në kushtimisht nëse ai ka qenë nakshibendi, nuk arsjetohet nakshibendizmi i tij. Na themi nakshibendit janë dalalet, kanë akidet prish që së bazot kur gjonë Kurana për sënat, janë tarikat që kanë shirkiate të mdhaja dhe kufriate të mdhaja në akiden e tymve. Ama mundet me qenë dikush nakshibendi e me qenë komandant i madh, strateg luftarak, sepse ajo është zanat që miret me përvojë. Ka mundë si dikush me konën dervish funë e krye e me qenë ekonomist i madh, në të me adhët dorën ekonomi. Ama ti thëjna me ketë akide në gjenem, stik gjenemi. Ama ekonomist, mashallah, ma i miri gjallje. Ekonomin po e di mirë. Zban me pështilë dhe të apsit të kësoj dënjoje me akide dhe besim. Se sa për ashtu, ja Hitleri ka pas strategi luftarake ja kush. E di? Ama Hitler është, e zbot qeter. Premieri i Irakit, në stau shia më duke, ashtu e përmetit, se pas ka fanë e deklara që më ndru kibla, jo në drejtim në Qavës, po në drejtim volit Husejnit. Shijat janë të, dhe të thot, janë të këthi akidën e vetë, dhe të thot, të kufrit dhe shirkit, janë të fillu, dhe rishtë taj kanë mëjtë më sheft, janë masku me mask islame, me maskën e sunnitve, me maskën e fejs dhe kështu më rath. Por... Sa vitë më dikin qështë të bëjtë? Sa të kesin qështë? Qështë që qërë në fërë? Por do më thonë ato me ko, kadar janë të nkabzun me dan, atë, dhe thotë, fejnë e vetë, atë akidën e vetë, që është të mamin e funë e krye i bazun me në kufër dhe shirkë. Që qëni, shijat janë më të që se krishterë dhe jahuditë. Krishterizmi është fejë pranun me në Kur'an. Jahudizmi është fejë përmendur Kur'an. është fejë. Dhe Kurani i përmend, dhe thotë lëshime ku i kanë në akide. Dhe na i dim, fort mirë. Po të mos si këshin pas ato lëshime në akide, ato do të këshin qenë musliman. A ma është feje kryesisht edhe krishterizmi dhe jahudizmi, feje cila lidhet me Zotë. Shiizmi nuk është kur një farë feje. Hera adhurojnë njerë. Hera adhurojnë dikant që zduke, së shkurkuntë. Herë thëjnë adhurojmë Zotin. Herë adhurojmë o gjallarë që i kanë. Herë adhurojmë qafirat.
Do të thotë vrasësin e Ebulul Mejusit të Omerit radhiyallahu anhu, ai atentatori Omerit radhiyallahu anhu, trastari, që do të thotë u ka fal mas muslimanëve, a ka fshi qufrin në zemrën e tij, cili e vret Omerin radhiyallahu anhu në mihrab namaz, që s'ka ndodhur në historinë islame. Që një jo musliman ti e dikan të avraj në mihrab namaz. A e kini po, edhe luftat me musliman, një musliman ku kanë dos, kure kanë po të i fal, i kanë prit, kanë tregu një farahmeti. Shijat, namaz kanë vroj njerëz. Ebulul el Mejusi. Ebulul, pësi thut el Mejusi, zjarë pustisti, sepse e ka dhuru zjarëmine. Ka qeni a dhuru e si zjarëmit. E vret Omerin radhiyallahu anhu në mihrab namaz, e këta shkojnë një rak, vorin Ebululit. E bojnë, do më thonën, tirbe, ku ati, do më thonën, lutën, bojnë sejshde, falin namaz, edhe lutjen, qka i kanë ati? Thënë, o, Zotë, në rinjallë me Ebulul'ul Mejusi. Ata vetë, Allahu i rinjallët me Ebulul'ul Mejusi, bashkë me ta në gjenem të kofshit. Vabab s'ka bulë dëva, të zvujika jo dëva. Thëtë këta, trahtarin matë madhë në histori, cili ka bo krime që kërkos si ka bo në histori, e lusin Zotin që matë rinjallat. A zjerë pëti sa dhurë si zjarëmit, ka qenë. E, shia dhe të si fe, janë të nëzirë në mejdan, atë kufrin dhe shirkun dhe nifakun që e kam pas. Dhe elhamdullat të danë mejdan njerëzit janë të e pa. Kina rastët taze në Siri, që janë të bo genocid, të mamilje dhe më thonën, kjo ka me hinë një histori ma, si hikë saj, kjo si hikë historijës, dhe do të për krimet dhe zulumit dhe padrecin që janë të jabo muslimanve, që vallahi me pasardh, a i krishteri maj madhë me pas luftu ma ata, kështu zva kishë bo? Kështu zva kishë bo? A ma kiva ban? Shijat ja ban, sunnis. Sepse kjo është dëshmu një histori. Meni ledzeni histori, kur Fatimit kanë hinë në Egjipt, kur kanë hinë në Egjipt, do më thonë, që kanë bo ata? Dhe të habitesh, kur të mashtë të zesh në libra, se qëfar krimesh kanë bo, ty, habitesh. Në ajde, su, qka kanë në këta? Qëto shia janë edhe satë? Dhe shia, qka ndodhë? Ati ku janë pakic, me sunit, të një njëjtë bejna, një zotë e kina, një pengamere e kina, veç na e thina vetë shia, edhe veç na kina qef në dhej me ra o sejtë, s'kina qef të pik, kur gjo ma shumë? E lidhin punën të pik dhej, gur. Ama ato janë dhe tëtë, me fejt prisht, ma prisht dhe tëtë se fejt që janë dhe tëtë freja kisherizmi dhe feja jahudizmi. Allah në arrujt gazullumi dhe sheri të tëmve. Për qatë me dispozitat shëriatit, është haram me hongër kafshën që e threjrë një shia. Ta dini mirë këtë. është halal me hongër kafshën që e pret një kishter, një krishter. Lejot mu martu me krishteri, nuk lejot mu martu me shiite. Të dini mirë të mesele, të më vazni. Do më thamë halal me hongër mishën që ka e threjrë krishteri, a pa, shia që ka e threjrë. Haram është me hongër mishën që ka e threjrë shia. Pre krishterve lejot me hongër, edhe pre jahudive lejot me hongër. Pse kjo e ka emrin fej, a shiizmi nuk ka shfej. Shiizmi nuk ka fej. Gjo, budizmi? Budizmi? Ja, nuk ka shfej. Një. Pse janë fejt bazume në bishirk? Fejt bazume në bishirk. A të kanë kamuflim, mask, për mi trahtu musliman të mbes. Dhe fjallën nejmi musliman e kanë vetën në përmediume. Ngon, pak valëki maj madh i shia vosh e tukje, deregje e tukjes. Tukje qka është? Tukja me konë munafik.
Kur bosht ato munafik i bo muslimoni mai mirë të ato. Ha? Qëka do me thonë tukje? Me pshej kufrin, me shpall imanin. Ti të rejnë shumë e ma duhet me bo artist, aktor, që a i mu ka du se ti shumë do. Kur a i dje me ka du qatë shumë dashurin dhe te, mire dhe eshëm, a i atër është bod, a i mshej u rejtën dhe te, atër ka rita e dëregjën e madhe të ato. Për qatë na, shiizmin zban me shtin fraksionet islame, i qas pak. Ato sen musliman, heq. A ban me thonë na, budizmi është fraksion i muslimanve, ja, budizmi është qëtër fej. Shiizmi është krit diçka tjetër e shtisomit, as fej nuk është. Se s'ka kur një farë regullë, kur një farë parimi. Themelu si shijave është Abdullah ibn Sebe, el jehudi. Abdullah ibn Sebe, i cili ka pranu islamin për të dantu këtë fej, që akonë munafik me tapi, tëtë ajo është themelu si shijizmit. Aja e kanë dzirë me danë që këtë fej dhe që na sot imi të apo shëri. Këtë shijat janë një malë. Këtë një malë janë. Një malë janë, kretë. Ja. Në kone e sahabëve ato Aliu të radhiallahu anhu i kanë thonë Zotë. Edhe Aliu radhiallahu anhu jep urdhën që mi djekë. Kur i djekë shijat Aliu radhiallahu anhu, ato që ka thonë, shtashin a bindë se ti në me ka kështë Zotë. Ka thonë, pse? Kam përmenjë hadithin e pejgamberit sa sëmë. Thotë pejgamberit sa sëmë, la ju adhë dhibu bin nari illa rabbun narë. Nuk dënon me zjarë, askush për posë se kryu e si zjarëmit. Na i kina haram me morë me djekë, shembol, qenin me djekë me zjarëmë, lopën me djekë me zjarëmë, s'kemi drejtë. Njerin me djekë me zjarëmë, edhe në luftë nëse je, s'ki drejtë i do më dhonë, kiku shkaj me zjarëmë, ti s'ki drejtë kanë me dënu, Allah dënon me zjarëmë. Ato kanë thonë, majsi ti për në dënove neve me zjarë, ti e dëshmove dhe argumentove se një me te ka kështë zatë, se vetë zotit dënon me zjarë. Aliu radhiallahu anhu atër dërgon ushtri dhe urdhënon që mi luftu. Që këto janë shia? Qaj malen, bile ato më s'kanë konë matë këqisë, ato kanë bëjë shirkë, të e pasë para vete, yrnekin dhe musën ma të afer takides. Sahabët i kanë pasë para vete, me gjithat kanë bëjë shirkë. Ngom, fraksionet si pas një studimit matë ri që e kam bo ulemat e Ehlisunetit, është se fraksionet Fatimi, Zejdi, Rafidi, Ismaili, Alevi, dhe të kanë egzistu më hajre, shtash janë ketë një malë. Shtash ato dhe të shtash kanë dominu Rafidit. Rafidit që është, dhe të fraksion zyrtari i Iranit, që përmes ambasadave e promovojnë këtë mesel, do të faktikisht gjitha fraksionet tjera mbrenda shiite i kanë asimilu në Rafidi. Dhe thënë ulemaj që s'kam bejt ma as Fatimi, as Alevi, as Zejdi, por këtë janë Rafidi. Këtë janë një mesel, një qofër, një dalalet, edhe këtë zoti dënoft me gjenem. Ha. Ha? Në qaja? Super, ja përskjo. Po, shë e oranet që këtu në gjë. Po, vedë shkena? Në ata para neve, është oranë. A, është oranë gjëtuar? Ani, bëjnë i azër të qajnë, o gjësë. Dervisht janë klas. Edhe pse kanë shumë pikat përbashkëta me shijat, por ato dallohen prej shijave me rituale, edhe me disa pjesë të akidës së shijave. Shembull, shumica e dervishve besojnë se Kurani është libri hak,
Besen se pejgamberi sa selam është pejgamber i fundit. Ama kanë diçka prej ndikim prej shiizmit. Ndikim prej shiizmit. Edhe jo gjithë sufit janë një kategori dhe një derëngje. Edhe pse shumica e tymve do thotë kanë në vetë shirkiate dhe bidate. Për këtë themi, çdo fraksion sufist i cili dervish domethënë, i cili ka teqe dhe tyrbe, është i devijum. Dhe kanë shirkiate dhe kufriate, dhe në përgjithësi, na themi, kjo tarikat është tarikat i kufrit. Pastaj për persona gjikojmë një ka një, ama në përgjithësi themi, përderi sa kjo tarikat, lip në din prej vdekmive, dhe kërkon mbrojtje prej vdekmit, dhe i ban lutje vorit, dhe falët për vore, ki ka dalë për feje. Ki ka dalë për feje, dalja prej fejs, nuk kanë, nuk duhet të domthonë me ndru bojën, me dalë me piskat për mikodrë si kum dalë për feje. A e ki bo sejtët i vorit, a e ki lutë vdekmin, a frigësh prej vdekmit, a shpreson prej vdekmit, kjo është prishë akides. Ti me që ketë ki prish kontratën, la ilahe illallah. Sepse me ca Zotit ja drejtojsh këto, kërkesa, ja ki drejtunit vdekmit, i cili s'ka takat as vetën me mbrojt prej vdekes, e ti ka me të mbrojt prej diçkajt. Në përgjithsi kështu gjikemi. Kurse për individat, na do të me pas parasy se jetojmë me një zaman, ku janë pështjel meselet dhe qështjet, ku shumë njerës shkaku ignorancës, mendojnë se shumë të gjinden me një rreth caktun, dhe mendojnë se shkurja në ato mezhliset sobetet që i kanë, ka më ju ndihmu për me qenë pak më të bute, më të mire, më të devashme, duke mos e ditë rrezikun e besimit që i kanë, dhe të ato fraksionë, ato persona, dhe të të arsjeton shkaku ignorancës, deri sa t'ju sqarohet. E kur t'ju sqarohet, nëse vazhdojnë me të vjetrën, atër themi edhe ti e si kur ato. Edhe ti e si kur ato. Allah në arvitë. Haram e kanë atë ditë. Na, kështu du të me kuptu meselen. Dhe, kjo është, do me thonë, shumë qartë. Është haram me punu në teqe. Është haram me punu në teqe, sepse kjo nuk kupton se ti e tu i bo hizmet shirkot dhe kufrit. Sepse në teqe, përveç se shirk dhe kufr, s'ki kur gjohate. Ati ka vore, ati ka peshkira që i lonë, ati ka qarap, ati ka sihire, ati ka e gjine, ati shpon me lojloj sejne, lojloj hekrash, e një zote din qka shpon tjetër, e kështu me rath. Te i që është për këto punë. Na, themi pasi që Allahu e ka malku, njerën që e shërben alkoholin dhe kamatën, e të mos flasmi për njerën që e shërben kufrin dhe shirkun. A e ndihmonat dhe e ka haram, a e ka haram që me punu në atë vend. Dhe sa ma shpejt, mu largun nga ajo pun, e Allahu ja zavendësoj me një pun shumë më të mirë sa ajo. Është mirë mos me konkretizu, na po flasim për gjithësi, na po flasim edhe për Maqedoni, edhe për Shqipëri, edhe për Kosovë, edhe për Arabi, për këtë dunjon, për kërkan konkretisht nuk jam të folë. Na po flasim për regullën, dispozitën, na imi të kalzu formullën, 1 plus 1 bëjnë D. A e banë 1 dinar plus 1 dinar, 1 euro plus 1 euro, 1 dolar plus 1 dolar, 1 dirhem plus 1, si dushma sa ne banë e ti. Ama 1 plus 1 bëjnë D. Na imi të kalzu formullën, e masa ne e imrin si dush në gjithja. E kuptove përgjigjen, inshallah. Hemen. Kështë
Avomi arsetot me gjahel. Avomi arsetot me gjahel. Sidomos në trojt e tona, sidomos në trojt e Shqipëris, ku 50 vjet ka pas komunizm. Sidomos për potencë. Për dalim prej Macedonis, që ulemat e vjetër ton, o gjallart e ton të vjetër, për përmendi këtu do më thonën, Molla Idris e Fendin, Molla Feta e Fendin, Molla Mehmet e Fendin, Molla Sali e Fendin, që janë konë të mamile ulema, ato do të ashqiqare e kanë luftu dervishizmin, ashqiqare e kanë luftu shirkun dhe kufrin. Ata po dojnë mu da, po për i bashkis islam. Po dhe se e din se që tërfej janë, për që dojnë mu da? Shpile jo, në da në ka, dhirë më që në. Si lajnë se ka interes, material basis islame se ka vakëfe që janë lonë basis islame dhe me ndarën e tymve me automatizëm një hi se vakëfe dhe e marin ata në basë përçindis që e kanë kurse vakëfët ju kanë lonë bektashive ju kanë lonë basis islame që është sunnite në elhamdulla basis islame në Balkani kemi sunnite e këto vakëfe të jelon atinve, ato i kanë trashigu. Mëse një institucioni vakëf është institucioni maj vjetër në Balkan. Edhe maj qëndrushëm. Shëshani, në Balkan ka arë Gjermani, ka arë Bugare, ka arë Turki, ka arë dhaj, ka arë ki, vakëf i ka metë. Pinkonë Osmanlive, qka alon vakëfe dhe para Osmanlive, që ki gjamia vakëfe dhe para Osmanlive, të mirë me veshtë. Qka alon vakëfi? Alo, sot e sot egzista. Në bikqyres i vakëfeve të në Balkan, kanë betë basit islame, që i kanë rujtë, elhamdulla, deri ditën e sotit vakëfin, dhe mundon dhe vazhdojnë të luftu për të mbrojt këtë vakëf, dhe për të rikëthi, zullumin që është bon komunizëm. E shtë shto dhe thotë, nejmën të sunnitve, vakëfi që është trashigu me vite, dojnë me enda me mor një ise me veti, ka shpia me qumë. Ska është të përta. Që t'i është shumëce e problemit. Ma shumë e kam përshkak vakëfe, që s'o përshkak besimë. Zërë e patë, shumë objekte për të një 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 një. Kejtja përshimë. Dervishizmi është feje ndërtu me mbi interes dënjoja. Një rasisht të gjdo varë në përtej që t'ka ka një kacë të vogël, ka një gjam të vogël të qeltë. Ka do më thonë, ku qkoj s'ka tej që në dënjo, që s'ka ku ti. Që s'ka ku ti. Që s'ka privilegji, dhe të thotë. Unë e di në për xx tej që kur ka ndosh mi largu vore tej që për afërsit zëmis, a i shëbaba ka thonë, largoja më ku ta qeni ati vlenja apet një kacë, të mlini kacën të vlenj. Këto në ma bejtë që në veti di për safër mi. Ani ka thonë, the qafën me gjithë kacë. Mere, në talonë kacën veç në argoj e piktu vorin. Sa i vorin e ka kacë, e ka parë. A i vorin e ka si dyqan. Ti do me jam shqit dyqan në isle. Jo që a i e ka fejat. Dinare e ka interes dë njoje. Këta.